Përshëndetje fëmi, sot në lëndën e gjuhës Shqipe do të zhvillojmë temën folja në kohën e ardhme. Rezultatet e të nxënit janë, ju në fund të kësaj ore do të dalloni folje në fjali, do të zgjedhoni foljet e grupit të parë të mënyrës dëftore në kohën e ardhme, do të plotësoni tekstet me folje në kohën e ardhme. Fjalet kyç janë, folje, zgjedhim, koha e ardhme, mbares. Kujtojmë pak me mësuesen çfarë tregon folja. Folja tregon një veprim ose një gjendje. Po cilat janë kohët e foljes? Kohët e foljes janë koha e tashme, koha e shkuar, koha e ardhme. Po çfarë tregon folja në kohën e tashme? Folja në kohën e tashme tregon që veprimin e kryejmë në momentin që ne flasim. Çfarë tregon folja në kohën e ardhme? Tregon një veprim që do të ndodhë në të ardhmen. Ajo shoqërohet gjithnjë me pjesësat do të. Shikojmë fjalit që mësuesja ka shkruar. Unë po festoj ditëlindjen me shoqet e shokët e klasës. Unë po kërcej dhe po këndoj bashkë me ta. Gjejmë së bashku me mësuesen foljen. Çbëj, festoj. Çbëj, kërcej. Çbëj, këndoj. Atër foljet janë festoj, kërcej, këndoj. Këto janë folje në kohën e tashme dhe mbarojnë me ja. Këto folje ne do të grupojmë në folje të grupit të parë. Mësuesja ju ka shkruar një tekst. Le të gjejmë dhe nënvizojmë foljet në kohën e ardhme. Nesër është e diel. Bashk me prindrit do të shkoj në piknik. Unë do të luaj me qenin tim Spike. A ti i pëlqen shumë të shëtis në parkun e qytetit. Me mua do të vi dhe shoqja ime Alda. Besoj se do të kënaqemi shumë nesër. Cilat janë foljet? Foljet janë do të shkoj, do të luaj, do të vi, do të kënaqemi. Të gjitha këto folje janë në kohën e ardhme. Le të zgjedhojmë tani foljet luaj dhe mësoj në kohën e ardhme. Unë do të luaj, ti do të luash, ai do të luajë, ajo do të luajë, ne do të luajmë, ju do të luani, ata do të luajnë, ato do të luajnë. Kalojmë tek folja mësoj. Unë do të mësoj. Ti do të mësosh, ai do të mësojë, ajo do të mësojë, ne do të mësojmë, ju do të mësoni, ata do të mësojnë, ato do të mësojnë. Shikojmë pak me mësuesen baresat që marrin foljet si pas vetave. Në vetën e parë njëjës, merë jë, në vetën e dytë njëjës, merë shë, në vetën e tretë njëjës, merë jë. Në vetën e parë shumës merë jmë, në vetën e dytë shumës merë një, në vetën e tretë shumës merë jnë. Tani kalojmë në libër në faqen 214, folja në kohën e ardhme. Ne shohim që është zgjedhuar folja vrapoj. Unë do të vrapoj, ti do të vraposh, Entela ajo, do të vrapojë. Ne do të vrapojmë. Ju do të vraponi, ata do të vrapojnë. Pra, folja në kohën e ardhme tregon një veprim që do të ndodhë në të ardhme, pra që do të ndodhë më vonë. Ajo shoqërohet gjithnjë me pjesësat do të. Kalojmë tek ushtrimet. Ushtrimi 1. Plotëso foljen, kërcej sipas shembullit të foljes së këndoj. Ju do të plotësoni foljen kërcej në kohën e ardhme, por të përshtatur në vetat që na kërkohen. Pra, unë do të këndoj, ndërsa ti do të kërcesh. Ti do të këndosh, ndërsa ne do të kërcejmë. Kështu do të vazhdojë dhe me shembujt e tjerë. Kalojmë tek ushtrimi 2. Nënvizo foljet në kohën e ardhme. Vajza e vogël po mendonte.
Tu kemi folje, kemi foljen mendonte, por nuk është në kohën e ardhme, pra nuk do ta nënvizojmë. Kalojmë te fjalia më poshtë. Unë do të shkoj në pyll dhe do të shikoj vjeshtën e art. Tu kemi dy folje, do të shkoj, do të shikoj. Të dyja këto folje janë në kohën e ardhme. Kështu do të vazhdojte me shembujt e tjerë. Ushtrimi 3. Vendos foljet në klapa aty ku duhen. Pas dimrit, do të vijë pranvera. Folja të cilën ne do të plotësojmë do të jetë, do të vijë. Kafshët do të dalin nga folet. Folja që do të plotësojmë do të jetë, do të dalin. Dhe kështu do të vazhdojmë me shembujt e tjerë. Ushtrimin 3 do të punoni detyrë shtëpie. Detyrë klase në fletore do të zgjedhoni foljet lexoj dhe shkruaj në kohën e ardhme dhe do të krijoni 3 fjali ku të përdorni folje në kohën e ardhme. Punë të mbarë fëmijë.